جمال الوجود بذكر الإله. Këshillimi në çështjen e namazit. Pasi feja është këshill, ashtu siç tha i dërguari i Allahut, dhe pozita e namazit në fe është ashtu siç sqaruam, atëherë detyra e muslimanit kur sheh dikë që e ka mangësi sa i përket namazit të tij dhe ka bën të, është ta këshilloj dhe ta mësoj. Ashtu siç veproi i dërguari, lavdërimi dhe paqja e Allahut qoftë mbi të, me një sahab i cili kishte mangësi me namazin. Pra kur i tha, kthehu dhe falu, sepse ti nuk je falur. Pastaj u kthye e kështu veproi tri herë. Derisa i tha të dërguarit të Allahut, pasha atë që të dërgoj me të vërtetën, zdi ndryshe, prandaj më mëso. Dhe në këtë hadith, tregohet se i dërguari, lavdërimi dhe paqja e Allahut qoftë mbi të, i amësoj ati obligimet dhe kushtet e namazit. Meimun ibn Mehrani ka thënë, shembulli i ati që sheh një njeri që ka mangësi me namazin e ti dhe nuk e ndalon, është si kur shembulli i ati që sheh një gjarpën që kafshon njeriun në gjumë dhe nuk e zgjon atë. Transmetohet se Imam Ahmedi, Allahu e mëshiroft, ka thënë, dijeni se nëse një njeri e fal mirë namazin, duke e plotësuar atë dhe dispozitat e ti, pastaj sheh dikë që ka mangësi me namazin dhe e humb atë, dhe i paraprin imamit gjatë namazit, e pas kësaj hesht, si a bën me dije ati personi mangësit që ka bërë në namaz, dhe se ai i ka paraprir imamit në të, pra nuk e ndalon nga kjo e as nuk e këshillon, atëherë do të marë pjesë në mëkatin e ti. Kështu që falësi i mirë është pjesëmarrës i gabimtarit në namazin e tij, nëse nuk e ndalon dhe nuk e këshillon. Ibn Kethiri ka thënë, Haxhaj ibn Yusuf është falur një herë pranë Said ibn el-Musejib, e kjo ka ndodhur para se të merrte ndonjë post Haxhaji. Filloi Haxhaji të ngrihej para imamit dhe të shkonte në sejdë para imamit. Kur përfundoi namazi, e kapi Seidi për një pjesë të rrobave të tij dhe filloi të bënte lutjet pas namazit. Dërsa Haxhaji mundohej ta largonte nga rrobat e tij, derisa përfundoi Seidi lutjet e tij. Pastaj u kthye kah ai duke i thënë, o vjedhës, o tradhtar, kështu fal namazin? Vërtet dëshirova të të godas në fytyrë me këtë nallane. Dërsa Haxhaji si ju përgjegjë. Pas kësaj Haxhaji shkoj në Haxh, pastaj u kthye dhe shkoj në Sham, dhe më pastaj erdi si administrator i gadishullit arabik. Kur Evrau ibn Zubejrin u kthye në Medine si administratori saj, hyri në xhami dhe pa kuvendin e Sejid ibn el-Musejib. Kështu u nis në drejtim të ti, njerëzit që ishin rreth ti u friksuan se mos i ndodhte ndonjë gjë Sejidit. Erdhi Haxhaji, derisa u ul për balti, dhe pastaj i tha, a je ti ai që ke folur para një kohe? Ndërsa Sejidi goditi gjoksin e Haxhaxhit me dorën e tij dhe i tha, po. Tha Haxhaxhi, Allahu të shpërbleft me të mira për mësimin dhe edukimin. S'kam falur pas asaj që ka ndodhur, vetëm se më janë kujtuar fjalët e tua. Pastaj u ngrit dhe shkoi. Vërtet nëse mendon se krimi i atij që vjen nga namazi i tij, duke patur mangësi në plotësimin dhe respektimin e dispozitave të ti dhe nuk qetësohet, përqendrohet në të, është krim që kalon tek ai që është në shoqërinë e ti. Do ti ish dhimbësur vetja për shkak të mos këshillës sate, sepse nëse shkatrohen, prishen ata që falen mirë, atëherë shkatërimi do të përmbledhte gjithë të tjerët.
transmetohet se Fudail ibn Iyadi ka thënë, Malik ibn Dinari ka par një njeri që kishte mangësi në namazin e ti, dhe pastaj tha, Allahu e mëshiroft familjen e ti. I than ati, o Ebu Jahja, ky e le të mangët namazin e ti, dërsa ti e mëshiron familjen e ti? Tha, ky është më i madhi i tyre, dhe prej ti mësojnë të tjerët.